Institucionet shkencore të vendit të flasin zyrtarisht, por edhe publikisht për leksionet anti-shqiptare që Richard Hodge, drejtues në koncesionin e Butrintit, mban në për universitetet e botës si dhe shkruan në artikujt e ti shkencor. Si deputete dhe si qytetare e këti vendi e shqetësuar për këtë koncesion i kanë dërguar një kërkesë zyrtare tre institucioneve të albanologjisë, të historisë dhe të arkeologjisë, të cilët duhet të reagojnë për deklaratat e Hoxhës. Gjykojse është e drejtë, por edhe detyrim e këtyre instituteve shkencore shqiptare që të japin një përgjigje zyrtare, shkencore, deklaratave të Richard Hodges që kërkojnë të mohojnë, fyejnë, ignorojnë historinë, vlerat dhe trashëgiminë e popullit shqiptar. Kjo edhe në respekt të punës profesionale të historianëve dhe arkeologëve shqiptar të shquar, por pa në vlerësuar kontributin e kujdo tjetër që ka dhënë në këtë fush, si Eqerem Çabej, Alex Buda, Hasan Ceka, Selim Islami, Hënas Paiu, Neritan Ceka, Apollon Baçet, Levan Albani e shumë të tjerë. Qëndrimet anti-shqiptare të mbajtura nga Richard Hodges janë mjaft shqetësuese, pasi ato vënë në dyshim për prejardhjen e popullit ton, ekzistencën e shtetit shqiptar, historinë dhe trashëgiminë kulturore të shqiptarëve. Por kur këto deklarata bëhen nga një person i cili qeveria shqiptare e ka zgjedhur dhe e ka vendosur, e ka ngarkuar dhe paguar me detyrën për mbrojtjen dhe promovimin e trashëgiminës kulturore shqiptare, të mishëruar ku ka më mirë se sa në parkun kombëtar të Butrintit, kjo pastaj përbën një skandal të rëndë që meriton përgjigjet me njëhershme nga institucionet shqiptare, veçanërisht nga këto institute që kanë ekspertizë të plotë në fushën e historisë, arkeologjisë dhe albanologjisë. Në këtë kuadër, në cilësinë e deputetes Kuvendit Shqipërisë, në mbështetjet nëni 8 dhe nëni 10 të ligjit 8550 datë 18/11/1999 për statusin e deputetit, i kam kërkuar këtyre tre instituteve mbajtjen e një qëndrimi zyrtar, publik dhe me shkrim lidhur me sa më poshtë. Një, bazueshmërinë shkencore deklarimeve të Richard Hodges. Dy, përshtatshmërinë profesionale të këtij personi për mbajtjen e detyrës lartë të antarit të bordit drejtues të fondacionit që ka marrë me koncesion Butrintin. Tre, rekomandimet e tyre lidhur me reagimin institucional që duhet mbaj Ministria Kulturës ku vëndi Shqipërisë dhe e këtyre deklaratave anti-shqiptare. Është koha që institucionet tona shkencore të flasin dhe të reagojnë. Faleminderit.